Imit e Malcolm Simmons në Komisionin për Legislacion të Kuvendit të Kosovës ka reaguar misioni Uleksit në Kosovë, duke i quajtur të pavërteta të pamenduara dhe të pabazuara deklaratat e ti. Ndjekim reagimin. Të pavërteta, të pamenduara, të pabazuara dhe opinione personale i ka quajtur misioni Uleksit në Kosovë, deklaratat e ish kryetarit të gjyqtarëve të Uleksit Malcolm Simmons dhe nësot në Kuvendin e Kosovës. Në komunikat për medje, EULEX shprehet se këto deklaratat të Simmons vinë nga pakënaqësia e tij pas disa procedurave juridike nga autoritetet e BE-s kundër tij. Në komunikat theksohet se edhe Simmons ishte kryetar i gjyqtarëve të EULEX-it dhe si i tillë ishte i përfshirë plotësisht në të gjitha aktivitetet gjyqësore duke përfshirë të gjitha parregullsitë që i përmendi vetë Simmons sot. Për parregullsitë e pretenduara nga Simmons, EULEX thot se në vitin 2017 u krijua një ekip hetimor i pavarur në Bruksel, mirëpo sipas EULEX-it, Simmons nuk kishte bashkëpunuar me atë ekip për t'i dhënë provat për keqpërdorime. Në komunikat listohen edhe arsyetimet e EULEX-it për secilin rast që Simmons foli sot në kuvend, përfshirë rastin Kleçka dhe Drenica. Sipas reagimit të EULEX-it, pretendimet e Simmons për rastin Kleçka kundërshtohen nga realiteti, ndërsa përbërja e trupit gjykues në rastin Drenica 2, sipas këtij reagimi, ishte e lehtëshme. Në lidhje me pretendimet se EULEX u adorzoi dosjet e rasteve autoriteteve të prokurorisë serbe, në komunikat thuhet se EULEX kur nuk u ka dorzuar ndonjë rast të krimeve të luftës autoriteteve të prokurorisë serbe, e as nuk ka hequr dorë nga autoriteti mbi dosjet dhe rastet hetimore. EULEX thot që deklaratat e sotme të Simmons kanë për qëllim të shërbejnë motiveve dhe interesave të fshehta, pasi që Simmons ka imunitet dhe nuk mund të paditet për shfifje.